Ngjarja ndodhur ditët e fundit të vitit kaluar kur një subjekt i vogël eksportues i bimëve medicinale u kap nga policia duke transportuar në kamione dhe lëndë narkotike në kufirin e Malit të Zi, po penalizon me vonesa në kontrole e kosto shtesë transporti si përmarrjet e ndershme që operojnë prej 30 vitesh në sektorin e eksporteve. Reagimi ka ardhur nga kryetari shoqatës së bimëve medicinale dhe aromatike Filip Gjoka, i cili thotë se ngjarja ndodhur prej një muaji po krijon shqetësime për eksportuesit që prej vitesh operojnë rregullisht në treg. Sipas tij, pas kësaj ngjarje nga pala e Malit të Zi është vendosur kushti panegocueshëm që asnjë kamion që eksporton bimë medicinale të mos kalojë kufirin pa kryer skanim. Shqetësimet për kompanitë janë krijuar nga zvarritjet e gjata që kamionet me bimë medicinale duhet të nënshtrohen skanimit fillimisht në portin e Durrësit e më pas të vijojnë kalimin në rrugë toksore drejt doganës së Hanit të Hotit. Për eksportin toksor të bimëve medicinale drejt shteteve të Europës, shumica sipërmarrjeve të sektorit kalojnë nëpërmjet kufirit me Malin e Zi, por ngjarja e ndodhur ka shtuar vështirësit pasi përpara se të kalohet në doganën e Hanit të Hotit, fillimisht kamionet skanohen në portin e Durrësit. Mungesa e skanerëve në pikat doganore përveç asaj të Durrësit poshton kostot e kompanive. Përveç të tjera është në doganën me Malin e Zi, kompanitë që janë në treg prej dekadash po trajtohen sipas Gjokës si trafikant, duke u hedhur gjithë mallin në tokë. Një kompani që operon prej 30 vitesh në treg asnjëherë nuk rrezikon të trafikojë lëndë narkotike. Nuk jemi kundër kontrollit, por jemi të shqetësuar për vonesat dhe kostot e larta që po paguajmë. Rasti më i fundit është ai një kamioni që skanerin e ka kryer në mëngjes në Durrës dhe për të kaluar në Mal të Zi, i është thënë të presë në orën 19 të mbrëmjes bashkë me 6 punëtorët. Operatorët e tjerë për të shmangur vonesat nuk po kalojnë nga Hani Hotit, por po zgjedhin pikën e Qafthanës duke paguar 500 euro më tepër për transportin. Kreu shoqatës së bimëve medicinale ka bërë mediese për këtë problematik, ka dhënë në dieni drejtorinë e përgjithshme të doganave, Ministrinë e Bujqësisë, Ministrinë e Jashtme të Malit të Zi, përmes ambasadës shqiptare, për të gjetur një zgjidhje të përbashkët, siç mund të jetë ai instalimi të një skaneri në pikën doganore me Malin e Zi.